fjallën tani do ta ketë personi i cili ka qenë një nga ta ngulmusit për të themelu këj ansambl, ansambli muzikori, i cili sonte do ta ketë koncertin, por para se të jetë një dëshirë për ta pas, si ne krejt tjera që kemi dëshira, dhe me thëmë për të pas një institucion të ri, jeton pustina për dalin nga krejt në tjerat, a i punon shumë për të pasur një për ta realizuar ëndrën e vetë, apo jo. Nuk është thjesht dëshira si krejt në tjerët kure kemi një dëshirë, por ti insiston dhe ngulmon që me çdo kusht të bëhet realitet ajo dëshire jotja. Urime pra. Falimderi shumë, urime për gjithë shqiptarët e Maqedonisë. Është me të vërtet një arritje shumë e madhe, pasi që formuam, themeluam një institucion i cili i ka munguar kulturës shqiptare, një institucion ku do të interpretohet ose kultivohet muzika serioze, si ajo instrumentale, vokale instrumentale, muzika e popularizuar, jazz muzika, pse jo në të ardhmen të kërkojmë ta kemi dhe baletin ton, dhe me institucionalizimin e plot të kulturës shqiptare, ne shqiptarët mund të themi se me të vërtet kemi arrit diçka në këtë shtet, por kjo normal bëhet me punë, me një vullnet, me sakrificë dhe sigurisht me përkushtim. Punët nuk bëhen vetë, duhet kesh edhe ekip, duhet kesh edhe ndim, duhet të ndimon edhe politika normal, se tek ne politika i themelon institucionet. Si do që të jetë, ne artistët duhet të angrejmë zonin për të themelu institucionet, sepse institucionet do të jenë të përjetëshme, ne një ditë nuk do të jemi, ato do të egzistojnë. Tashmë jemi të pasur në shqiptarët e Maqedonisë me institucione kulturore, me sa e di ke qenë edhe mbrapa ansamblit të këngëve dhe valëve këtu në Maqedoni, apo jo? Edhe prapa asaj dëshire për themelim. Unë jam eksperti vendosjes të themeleve. Si do që tjetë, pa, kam dhënë një kontribut, por edhe unë kam formuat institucion, kur dhëmë unë aty bëjmë pjesë edhe miqë të mi, se vetë nuk bëjmë. Unë me shokë, do me thanë, unë me shokë, dhe ja që mbeta institucion, si që të mbetën dhe kjo institucion. Në fakt, për mu është një ëndër e realizuar vese ma, këtë e androj si fëmi dhe u theme dhe më të rinjve, të ju besoni ëndrave edhe të jeni këmgullës, sepse ëndrat realizojnë, nuk janë vetëm pralla ose filma vizatimor, por duhet të jeni këmgullës, të punonim bitë gjitha, dukeni se jeni, keni dhonë një kontribut, që edhe njërzit tjerë rrethit të ju ndimon në realizimin e këtyre dëshirave. Në fakt, ti si profesor që i ke dhe studentët e tu, aty u a dëshmon këtë gjë, dhe më thënë që kur doni një diçka e arini shumë letë. Ne i pam në provat sa të rinë të reja, qëfar do të thotë për ata, se ndoshta për momentin nuk besoj që nuk katë që s'janë të vetëdijshëm, por me gjitha të mund mos ta dinë rëndësinë e këti institucion. Unë ju garantoj se të gjithë e dinë rëndësinë e këti institucioni, dhe ky institucion bëhet vetëm për të rinë. Do të jetë një dere hapur e shumë talentëve të ri, shumë muzikantëve të diplomuar të cilët janë në udhkry që nuk dinë shka të bëjnë edhe ku të shkojnë edhe ku të punsojnë, sepse e kam thënë edhe në disa intervista, jo se i kam pas dyert e hapura në Filharmoninë e Maqedonisë ose në Operën e Maqedonisë. Ti numërosh sa shqiptarë janë të punësuar atje me gishta, me të një apo dy duerve, sido që të jetë. Por edhe për ne tani u poqen kushtet ta themelojmë këtë institucion, jo se ma herët nuk kemi pas, ose do kush nuk ka deshtë, për ja që dollin, u bon kuadrët, dullën disa generata, dollën emra eminent që dëshmuan se edhe ne meritojmë ta kemi, dhe unë mendoj se tani u poqen kushtet që ne ta themelojmë këtë institucion. Ky institucion do tjetë shtëpi e të gjithë artistëve, shtëpi e cila do ta prezentoj dignitetin më të lartë kulturën tonë me veprat e klasikëve botërorë dhe veprat e kompozitorëve shqiptarë, jo vetëm në vend, por edhe jashtë vendit. Edhe bukura është që ky ansambël themelohet në Tetovë. Më pëlqen shumë ky fakt, pavarësisht që nuk e ka shtëpinë vetë, shumë shpejt do ta ketë bashkë me krejt institucionet tjera që veprojnë në qendrën për kulturë. Kur u themelu ansambli i këngëve dhe valëve popullore, kushtimisht ishte një farë luftë ndërmjet asaj ku Antetofa në Shkup. U bë në Shkup, neve pak në mbeti hatri, po e thash që nuk duhet të në mbesë hatri, dhe shumë mirë që u bë në Shkup. Dhe me thanë, shumë mirë që u bë në Shkup, që ta kemi ansamblin e dytë për të muzikës serioze dhe të popularizuar në Tetovë. Por edhe ansambli këngëve dhe valëve popullore, edhe ansambli muzikës serioze, janë institucione të cilët i prezentojnë të gjithë shqiptarët, janë institucione nacionale, pavarësisht se bazën e kanë Tetovë.
koncerte do t'i japim në gjithë qytetet shqiptare të majdanisht. Një sikur sa ansambli që prezenton folklorin ton gjitha qytetet e Maqedonisë, por edhe më gjërë. Tashmë kuadrot i kemi, Shkolla e Muzikës Ponxier, ku je edhe profesor atje, Ponxier gjithnjë më shumë nxënës, të cilët pastaj bën student dhe pastaj do vinë në fund te kjo lloj shkolle që do jetë për ta. Do vazhdoj të jetë një shkollë ansambli muzikor. Konkurset i keni hapur, kur do hapen, si do hapet? Edhe pse për këto do kemi mundësi në të ardhmen të informohemi më sakt, por të marrim një përgjigje se besoj ka shumë kurioztar që dëshirojnë dinë se kur do hapet. Konkursi është ndarë në dy pjesë. Në pjesën e parë vetë se e kemi hapë konkursin për korist, dy dirigent, pianistin dhe udhëhecin programor dhe për administratën. Dhe për arsye se u shpallën zgjedhjet, si procedurë u ndalë, për zgjedhje artistëve do të bëhet më njëherë pas zgjedhjeve. Ndërsa pjesa e dytë e konkursit mbetet për instrumentistët, që shpresojmë që pas muajit shtator të hapen edhe ato vende pune dhe të kompletohet rrëmbullokësohet, t'i themi, ky institucion. Si do të jetë, puna më e rëndë është fillimi dhe vendosja e themeleve. Gjërat tjera do të vinë. Nuk bëhen gjërat e bukura as për një natë, as për një vit. Ky institucion formën e vet ashtu të plot do ta merr pas 2-3 ose 4 viteve. Por edhe tani unë besoj që me koncertin që do ta shfaqim sonte, ne do të dëshmojmë se ja ka vlerë themelimi i këtij institucioni. Gjithmonë ja ka vlerë dhe të kthehemi prapë te koncerti sonte, nga se përbëhet, çka do shohim, sa zgjat, disa detaje na duhen, edhe pse kemi pamje, por shohim shumë pak, domethënë, shohim një provë gjenerale e cila sapo ka filluar, si duket ëmbëlsira ngelet kështu, e mbuluar. Do ta shohim në fund. Koncerti titullohet Gala Koncert dhe nga vetë titulli tregon se do të jetë diçka e bukur shumë, spektakolare. Me brumin ton, me artistët ton nga Maqedonia, me konceptin që ka bërë drejtori artistik Shkëlzeni, Shërzem Baftiari, me punën e palotshme të dirigentëve ton, Agona Çupi dhe Premtime e Temi, do me thanë, ka dalë diçka që unë besoj që do të lenë përshtypje shumë të bukur tek publiku. Mirë po nuk jam unë ai që duhet ta vlerësoj, do jeni ju me diumet dhe publiku dhe ardhdashësit. E di se komentet do të jenë shumë pozitive, nga fakti që jemi në fillim, jemi një fëmijë posa lindur, nëse të tjerët e festojnë 75 vjetorin, ne festojmë një vjetorin e ekzistimit. Dhe sido që të jetë, unë jam shumë krenar se vendova një gur në kalan që do të ndërtohet vitet e ardhshme. Dhe ngelet akoma për të vënë gur, nuk e di çka na ngelet tash për të themeluar? Po mbasi vajzat e vogla e duan shumë baletin, po. Dhe të gjithë regjistrohen në këto shkollat e baletit, po s'kan mundësi edhe të vazhdojnë. Por mendoj njëherë ti forcojmë këto institucione që i kemi tani, mande do të shrada për gurin tjetër. Për gurin tjetër, domethënë, por është mirë të jemi kërkues dhe këmbgulës. Nëse e flas un tani, kjo punë patjetër që do të realizohet pas 5 ose 10 vjetëve. Dhe në fund këshilla për këta tatrit të cilët performojnë sonte. Këshilla për ata është se tani do të kenë një shtëpi të tyre, dhe duhet të dyfyshojnë punën e tyre, dhe duhet të ushtrojnë sepse aty shpresojmë që të jenë më të mirët dhe ata që e meritojnë. Sepse skena donë kualitet, skena donë profesionalizëm dhe për në skenë nuk është çdo kush. Si do që tjetë, ne tonën e bomë, tani topin e kanë ata. Faleminderit shumë edhe urojmë shumë suksese. Nuk do të pyesim koncert i radhës kur do jetë ose performanca e radhës. Dim diçka të përafërt apo jo? Pritni pak ta kalojmë këtë tash. E dija faktikisht përgjigjen. Të kalon kjo, mandej të marrim pak fryn, të pushojmë edhe tu patu bo. Ne jetoni në fakt do ta kemi sërish, është miku joni pas ditës dhe bashkëpunëtori i Alsatit njëkohësisht sa herë kemi nevojë. Faleminderit shumë jeton, edhe suksese. Faleminderit edhe juve. Të ndahemi këtu nga jetoni, ju vazhdoni që ndroni me ne dhe të ndiqni kronikën e librit e cila do jetë në vazhdim.